Në vëndin duaj du të keni referendum për 13 dit dhe që kryesore është të dilin në referendum. Mendoj se në demokraci të pjekur dalja për të votuar nuk duhet të jetë qështje. Që kryesore duhet të jetë rezultati dhe jo dalja për të votuar. Në një demokraci të pjekur, gjithë kush duhet të jeti vedishëm për të drejten e votës dhe së paku duhet të bëj minimumin që a po ajo të mund të kontribojnë në demokraci me votën e ti, të marë pjesë në të. Kjo është ajo që vlerësohet dhe presë në përshtekjit të madhe nga mediat në këta aspekt. Ato duhet të përforcojnë demokracinë në baza më të gjera dhe të reflektojnë demokracinë në shëqëri. Kjo gjithashtu të thotë të ndahen nga kjo mënyre të menduarit bardhezi, të cilën e kam vërejtur edhe sot. Vota është me më shumë nuanca se sa bardhezi.